Zotë Andoni, në minutat e fundit edhe ju identuaj. Jo, kisha diçka direkte për Zotin Nikaj. Po. Thelbi të themi I problemit të PDK-s me vetëvendosjen nga ana politike, është ai momenti kur Zoti Vučić e tha hapur në Serbi që na pret një moment I më I vështirë historisë tonë. Dhe në Kosovë u tha që Zoti Thaçi kishte folur për ndarjen e Kosovës, ndërkohë që ishte edhe Zoti Rama brenda. Është ky thelbi dhe ky ka qenë momenti kur Kosova ka qenë më afër se kur një lloj marrëveshje me njëje me Serbin. Zoti Nikaj? Po shikoni, mos pajtimet tona me politikën e vetëvendosjes me të them drejtën nuk janë të bazuara vetëm në përvojat paraprake ose në zhvillimet historike. Mos pajtimet tona kanë të bëjnë me faktin që ne shohim një rrugë tjetër dhe një rrugë më efikase drejt arritjes së qëllimeve të Kosovës, e cila nuk po bëhet nga Zoti Kurti. Ato ide që janë diskutuar më parë kanë qenë ide të asaj kohe, atyre ideve ju ka kaluar koha. Ne tani po flasim në një realitet të ri gjeopolitik, në një realitet me aktër të tjerë gjeopolitik, edhe vendor, edhe ndërkombëtar, dhe ne diskutojmë për realitetin e sotëm.